Zbulimet e mëdha gjeografike. Në shumë vende të Amerikës, si dhe në Spanjë dhe Itali, festohet Dita e Kolombit, për vjetori i mbrojtjes së Kristoforo Kolombit në Amerikë më 12 tetor 1492. Pse në Amerikë, sepse a i zbuloj Amerikën, pse në Spanjë, sepse nga Spanja u nisën anijet Kolumbit për të zbuluar Indin që në të vërtetë zbuluar Amerikën, dhe në Itali, sepse Kolumbi ishte nga Itali. Dhe viti 1492 është viti i zbulimit Amerikës, dhe në 1492 përfundon Mesjeta dhe fillon historia moderne. Shkuam në botën e re, pra në Terranova ose në Amerikë, për t'i shërbyer Zotit dhe madhërisë të tij. Për dhe në dritë atyre që ishin në arësirë, për të bërë të pasur, ashtu si kurse të gjithë njerëzit dëshironin, thot një eksplorues spanjol. Por cilit ishin shkaqet e zbulimeve të mëdha gjeografike, pra pse ndodhën këto zbulime gjeografike? Shkaqet ishin ekonomike, politike dhe fetaro-psikologike. Ekonomike, sepse perandori osmane kishin mbyllur rrugët tregtare që europianët, kryesisht Italia qendrore dhe veriore, pra ajo Italia e rilindjes europiane, kryente tregti me Indin, pra shkonte blinde në Indi dhe kin produkte lirë dhe ishi se shtrenjë në Europën perëndimore. Dhe ishe rritur kërkesa për lënë të para, për metale që muara madhra nga lindja në tërësi. Politike, pushtime, ose ndryshe synimet për zgjerime teritoriale dhe pasurim. Fetare, zeli fetar ose përhapja e krishterimit. Dhe psikologike, kureshtja intelektuale dhe shpirti i aventurës, pra njerës që ishin kureshtar dhe që kërkonin të bënë aventurë. Por, cilat ishin njetët që ndihmuan zbulimet e mëdha gjeografike? Bussula ndihmoi mjaft për të orientuar, edhe pse ato kishin shpikur kinezët që në shekullin e 4 të paraerës sonë, ajo mbriti më vonë në Europë dhe ndihmoi në zbulimet e mëdha gjeografike. Astrolabi, një ndryshe si këndë matës, atëherë, ky si pajisje, si aparat si që shikoni, mas të këndi që formon dhe horizonti, pra nivelli i detit, me një yll të caktuar. Por kë kënd ndryshon dhe kur anija ose personi do qëndesh në një teritor tjetër, pra në një hapse tjetër, do kryon një kënd tjetër. Pra duke matur të kënd, matesh edhe lartësia e rrugës nga një vend në një vend tjetër. Astrolabin e kishin shpiku grekët që shekullin e dytë para erës sonë. Anijet me vela që njëshin ndryshe karavela. Atëherë, ato dhe më tash kemi patur anije me rema, me remtar, pra si temi me lopata, kurse velat ndihmonin që të anija të ese më shpej dhe ndihte drejtimin e erave kryesisht të erave të qarkullimit të përgjithshëm të atmosferës. Ta shpjegojmë më thjesht, pasatet janë era që flujnë nga Europa drejt Amerikës dhe janë era që gjenden pranë ekuatorit. Më në veri të tyre, janë alizet që janë era që frynë nga Amerika drejtë Europës, pra Kolombi për të vajtë në Amerikë, unë të ikmua nga pasatet dhe në këthim në Europë nga alizet. Shkaqet e zbulimit gjeografike, i thamë ekonomike, mbyllja rrugëve tregtare nga perandori osmane dhe nevoja për lëndë para, metale të çmuara e tjera nga lindja, politike, pushtimet territoriale, zgjerimet, pasurim dhe fetare psikologjike, thanë që ishin prapje kështërimit dhe shpirti aventurës dhe kureshtja intelektuale. Pra, kjo ishtë Terra Nova bota ere, Europa, mbyllja rrugëve nga përëndëri osmanë, dhe Europianët të kërkonin që shkonin në ditë dhe kini këtë blinë të madhra më lirë. Zbulime geografike, thamë që përfundon periuda mesjetës dhe fillon historia moderne.
Cristóbal Colombo, Nini e Caterina Hernández de Duche uniscono a Spagna is italian de scoi no territorio che sot San Salvador. Cristóbal Colombo, che unisce scoi no monarchia inglese, francese, por ato no pranuan che tiebna tiamia marinar et tira, poscax se thoshin di Colombo i che ber logaritmi al cabin. Tocca nuk n'indi, nuk janë kaq milio se kaq kilometra për të vajtur sa ti ke për logarit, që ke për logarit gabim. Edhe në Spanjë nuk është se u bindën, por përsëri ata e mundësuan ati të shkonte në Indi. Edhe me furnizimet që kisha marrë Kolombi, i takonte dhe në rrugën që i takonte për të vajtur në Indi, me llogaritë e tij që të ngjelin pa ushqime gjatë rrugës. Por fati i Kolombit ishte se i doli përpara kontinentit amerikan. Atëherë, por kemi patur dhe më përpara Kolombit lundëtar. Për shembull, Dia si i cili ishte portugez dhe u nis nga Portugalia në 1485, shkoi në pjesën më jugore të Afrikës, ku vendasit i thanë që po mund të shkohet në Indi, duke ndjekur brigjet e Afrikës dhe më pas është lehtë për të vajtur në Indi. Dhe këtu lini një shpresë e mirë për të vajtur në Indi dhe prandaj dhe skajnë më jugor të Afrikës e quajtë kepi i shpresës mirë. Duke u bazuar në këto informacione nga Diasi, atëherë Vasco de Gama, disa vite më vonë, pra i takon diku tek 12 vjet më vonë, ndërmerr një udhëtim tjetër, i cili përsëri nga kepi i shpresës mirë, duke ndjekur brigjet ndihmore të Afrikës, shkoi në Indi, në Kalkuta të Indis. Pra, Vasco da Gama ishte portugez dhe u nis nga shteti i dikurshëm i Portugalisë. Por, përsëri nuk dihesh nëse mund të udhtohesh në gjithë oqeanet me anije. Kështu që këtë udhëtim ndërmori portugezi Magellani, i cili u nis nga Spanja dhe duke kaluar në jugun e Amerikës së Jugut, la në jug të saj të tokën e zjarrit dhe kaloi tek ajo që e shkruajtur më vonë ushtica Magellani. Më pas drejt ishujve Filipine, ku aty në përballi me banorët vendas, Magellani u pritet. Dhe gjatë udhëtimeve nga pesa mije, vetëm një mund të kthehej në Spanjë. Dhe u vërtetua që oqeanet lidhen me njëra tjetrën, toka qëndron pezull dhe që toka është e rrumullakët. Por në vendet në cilët europianët shkuan, ata gjetën vendasit, pra indigenët, një stad zhvillimi. Për shembull, Aztekët në territoritetin sotme të Meksikës kishin një sistem arsimor. Në jug të tyre ishin majat me kalendarin. Kurse në Amerikën e Jugut, në territoret e Perus, Bolivis, Kili dhe Lor, ishin Inkasit, të cilët jetonin në lartësi të mëdha mbi nivelin e tetit, të cilët ishin mjeshtër në ndërtim të ri dhe në kultivim një bimë bujësore, si dhe në blektori në lartësi të mëdha, rreth 4000 metër. Këtu kemi Machu Picchu, territorin se vit kanë jetuar disa nga Inkasit. Pasojat e zbulimeve të mëdha gjeografike. Rënja e popujve vendose, pra thuj se u shtukën Inkasit, Majat, Aztekët, por dhe Indianët, vendas Amerikanë, ata të cilë Kolombi që është Indian. Sirin dhe përsosja e njohurive gjeografike e shkencore, pra tashmë dihet që bota është rrumullakët e tjerë, disa nga pasojat e atësaj të udhëtimit të Magellanit, e të tjerë dhe jo vetëm kaq, në vende të reja. Ndryshoi vizionin teologjik i botës me qendër detit mes dhe, pra nëse dhe tani një e që deti mes dhe ishe qendra botës, tani ndryshoi, bota nuk ishe, kishe një qendër deti mes dhe, por ishte rrumullakët dhe nuk ishte një vend të caktuar si qendër të saj. Të paktën për sipërfaqe. U zhvendos qendra e tregtisë deri tani me rilindasit europian kishin Italinë dhe Mezdheu. Tashmë u zhvendos në Atlantik sepse krijohen perandori koloniale të Atlantikut si Spanja, Portugalia,
Francia, Britannia Madre, Olanda, Belgica. Adesso mi vado in Italia, da me pa' Germania. Usi lo tre tia sclerome. Po' per sé, europeana, non può nuovo to tocca chiesa tuon, me ante incas me maiare a stecco da po' indiano, sapse, che pensi il suo se us du us varos, sapse un moro un prona. Se i sani a voi sono i cittadini sclero in Africa. Filon de intretti tre cance. Mi dis Africus, Americus, the Europas cus combegas in malra por elenieres sclero. U per hab crescerini, su che i gis continenti americani, in veriu cendra le jugur, u bant crescera. U passo rua borghesia europeana, si pse mol malra, no, su se falas, a poder lir, nga territoriet e Americas, por edhe me rrugur të cilët u gjetën të tjera drejt Indisë dhe Kinës. U shkëmbyen kultura bujësore, për shembull, nga Amerika u mësua dhe u morën misri, domate, patate, ananasi, kakao, duhani, gjelideti. Por edhe nga Europa shkuan dhe u eksportuan drejt Amerikës kallamë shekerit, hardhia, ulliri, kali, mushka, gjell, dele, dhi dhe tjera. Lindi sklavopronaria e zezake, si dhe u përhap thamë kështenit. Ju më plëconi shkakje cilët vende dhe zbulues ishin, cilët ishin arriti tekniko-shkencore dhe cilët ishin pasojë e zbulimeve të mëdha geografike. Mundu zbuloni dhe mësoni se cilët fruta dhe perime kanë origjinën jashtë kontinentit europian.